Ndonë se për 8 vite me radhë kanë sulmuar qeverisje në Partisë Demokratike se është treguar dorë lëshuar me shpërblime dhe dietat për institucionit ekonomike. Majoranca e majt ka bërë të njëjtën gjë për këtë radhë duke sankcionuar me ligj vendosjen e pagave apo shpërblimeve nga vetë antarët e rinj të autoritetit të mbikëqyrjes financiare. Këto ndryshime ligjore janë kundërshtuar nga opozita, çka ka ngjallur debate në komision. Ne vim, po jo sigurisht, ju keni qenë ministri i financave. Jo, ma bidemuar raport me ju. Na duhet pavarësia, na duhet pavarësia. Nuk është bank, nuk është AMF-a e bank. Juve i kundërshtoni prapë. Tu ka të bëj me një veprim të paramenduar nga ana e qeverisë, por të krijuar një qoshe të ngrohtë për element special të majorancës të cilët ose kanë humbur ose do të humbasin mandatet e tyre në parlament, dhe që do të mund të përfitojnë shpërblimet majme dhe trajtime speciale, specifike si pas këtë ligji. Prandaj, ne nuk shprehemi dhe kur i referohet shokut Salij dhe shokut Lulzim. Por, ajo që duhet bëjmë mirë gjithë në bashkë këtë komision është lëtëm, edhe projekt ligjin, për të lëtëm edhe relacionin që vi. Relacionin në shkruar e qartë referencat në dokumentat e FMNZ Bankës Botërore që kërkojnë qartësisht pavarësi operacionale, administrative dhe financiare të autoriteteve regulatore. Vetëm pak ditë më parë, deputetë majorancës me anë të një rezolute i rekomanduan Bankës së Shqipërisë që të bënte kujdes me pagat e larta dhe bonuset që shpenzohen për punonjësit e saj. Problemin e pagave të larta dhe të shpërblimeve të cilat vendosen nga vetë institucionet e ka konstatuar edhe kontrolli i lartë i shtetit duke e konsideruar si konflikt interesi.